Robin. Shën ka që keshte për puthën, më gzim plumë të goja. I minit, po ti vinit dy në takim, do thoshe pëses po vjetë treta. Qimi, na shpjego pak, në përputhën nga ju për fam, apo për gjetur nuse? Tashi, ideja që... Tashi, vetë kjo pëtë jam pak. Po, e vërtet, kjo, sinqerisht, bëhë shumë shpesh, edhe unë po kam të njëjtën përgjigje. Unë nuk theva në Shqipëri sepse unë rri jashtë, por theva në Shqipëri sepse vetë babajin kam këtu në Shqipëri edhe vjet takoj. Edhe mendova pse jo, përderisa jam këtu, pse mos shkoj njoft edhe një nga vajzat, s'është e thonë me që duhet dalësh përfundosh me të, po qoftë edhe me pas një lidhje, një marrëdhënie. Plus kësaj, të hapen shumë mundësi të reja një jetë, edhe plus ajo i shtohet diçka asaj civilisë tatë të jetës, një diçka më shumë. Edhe normalisht do të kushtosh shqiptare më shumë se këto tuaj, se ti ke kështu eksperiencë. Atëherë, gocat shqiptare mund t'i ndaj në kategori që janë dy, do më thonë populore, që janë thjeshtë edhe këto që janë, kanë marrë pak nga fryma europiane, duke pa dhe... Për shumë, Alesja, ku fute? Tradicionale dhe pak europiane. Atalanta. Mix. Po, mix. Atalanta, ku fute? Atalanta. Europiane apo komtare? Them drejtën, nuk e njo, po nga aparenca duke të europiane. Po, Juli? Më më thonë gjanë si rusa, gjithë ma. Sa dojë me a thonë si ukrajinëse, po gjithë se si afer, janë? Po kjo është e mirë, apo e keqë? Shë e mirë? Rusët janë duke. Gjanë e mirë. Ne e kemi e si klishet mirë, kështë. Faktikish, kërë pash nga që ishme aty në backstage, gjasoj si ato ukrajinëse që bëjnë atë valzimin pi stakulli, sëpse edhe trupi edhe aparenëse shumë lidhë. I keni ato kontakt dhe gjërët? Instagram, qarë. E, akoma s'ka marru emisioni, ja?